Faleminderit që jeni këtu sot, nderuar anëtar të Këshillit Bashkiak, që jeni në dy komisionet, Komisionin Juridik dhe Komisionin e Urbanistikës, deputetën e zonës, përfaqësues të njësisë administrative, nga administratorët e të tjerë. Ndjes nëse nuk ju vëre të gjithë nga që s'parim vjen mirë që keni vënë gjithë maskat sepse jemi në një ambient mbyllur, ka hyrë ligji në fuqi. Kështu që ta vendosim dhe si rregull që vetëm ai që flet heq maskën dhe komunikon, dhe të tjerët do respektojnë protokollin. Me këtë rast duhet t'ju uroj dhe shërim të shpejt nënkryetares së Këshillit tonë Bashkiak, Vjollca Braus, kryetar, përshëndetje, e cila në vitin e parë të kësaj betejë si kryeinspektore e shëndetit, si në çdo betejë, ai që është në vit parë është dhe vetëm i ekspozuar ndaj sulmit, kështu që uroj që ajo t'ja kaloj paqe dhe të përmirësohet sa më shpejt për të rikthyer në një detyrë jashtëzakonisht të rëndësishme. Sot jemi mbledhur si përfaqësues të qytetarëve të Tiranës dhe veçanërisht të lagjes së kombinatit apo njësia 6 për të përdorur termat administrativ, një nga zonat më të prekura nga Tërmeti 26 nëntorit, për të dëgjuar argumentet dhe fjalën e fundit të inxhinierëve, të urbanistëve dhe të ekspertëve, nëse do duhet të marrin vendimin për prishjen ose jo të pallateve të dëmtuara nga Tërmeti. Ne sot do të fillojmë të diskutojmë prezantimet inxhinierike, dhe më vjen mirë që inxhinierët edhe përfaqësues të studiove janë këtu. Ekspertizat thelluara për 8 pallate, pallati 149, 151, 155, 157, 160, 165, 174 në zonën e kombinatit dhe pallati në hapësira X në zonën e Kasharit ose në atë që ne quajmë lagjen e re administrative. Për secilin objekt ekzistojnë, në mos gaboj, 7 libra. Po i quaj libra sepse secili prej tyre është një vëllim masiv, nuk është vetëm një dokument. Ekziston ajo që quhet akt ekspertiza e thelluar, ekziston ai që quhet raport paraprak mbi studimin e cilësisë së materialeve të objektit që është ndërtuar dhe që po studiohet, ekziston studimi inxhinieriko-sismologjik i asaj godina, është prodhuar studimi gjeologjiko-inxhinierik i godinës ekzistuese, është një libër tjetër që ka të bëjë me raportin topografik të asaj godine, është një tjetër që ka të bëjë me katalogun e dëmeve për akt ekspertizën e thelluar, është një dokument tjetër që është preventivi që parashikohet nëse kjo ndërtesë është për riparim, dhe pastaj janë edhe dokumentat e tjerë që kanë të bëjnë me të gjithë projektin, se si zbatohet nëse projekti është për ndërtim, ose sa do kostonte, sa do ishte kostimi i projektit në momentin që ne e kalojmë shifrën 70% që sipas ligjit na çon automatikisht në vendimarrje për prishje dhe për ndërtim nga e para. Së bashku kishim planifikuar një vit jashtëzakonshëm për të kremtuar jubileun e Tiranës në 100 vjetorin e saj, por fati nuk na premtoi të kushtonim kohën dhe mundin e merituar gjithë projekteve ambicioze që kishim synuar ndaj lipset që të adaptohemi, dhe kjo është një seancë adaptimi në rrethanat e reja ku na duhet marrim vendime sot. Kryeqyteti ynë u godit rënd 2 herë, në fillim nga Tërmeti 21 shtatorit dhe më pas nga ai 26 nëntorit. Sigur të mos mjaftonte kjo, na u desh procesin e rimëkëmbjes dhe të rindërtimit ta kalojmë përmes një pandemie të paprecedent edhe të pa parë më parë të paktën nga gjenerata jonë. Megjithatë, fal unitetit me qytetarët dhe punës palotshme ja dolëm të shërbejmë Tiranës duke i dhënë një zhvillim normal, pa ja cënuar progresin e nisur për 100 vitet e ardhshme kryeqytet. Bashkëpunimi dhe sinergjia mes kolegëve të bashkisë, ekipeve të terrenit, njësive administrative bën të mundur që ne t'i ballafaqonim këto sfida me dinjitet edhe me kokën lart. Në një afat rekord brenda 2 muajsh, falë dhe solidarizimit dhe bujarisë miqve, sipërmarrësve dhe qytetarëve të thjeshtë të Tiranës son, arritëm të likuidonim të gjitha dëmet e shtatorit, edhe në këtë Këshill Bashkiak kemi votuar mbi 1800 pagesa kesh për dëmet e shtatorit, dhe brenda 10 muajsh ne përfunduam mbi 60 shtëpi të reja, dhe dje kishim një provurim edhe po mbyllim të fundit që teksa fillojmë nëntorin nuk paloset një krizë mbi tjetrën, po kemi zgjidhur të gjithë problematikën e shtatorit teksa fillojmë me pagesat për nëntorin. Filluam me 3000 pagesat e para, edhe në një dalje publike me kryeministrin, kemi një votim tjetër për 3000 tjera, kemi pastaj edhe 1000 e ca të mbetura për të shkuar në total 7000, ndërkohë që dje filluan themelit e para të shtëpive individuale. Megjithatë, ka shumë prej nesh cilët
mendojnë që këto çuditëra dhe këto histori na kanë ndodhur vetëm ne. Edhe kjo është arsyeja pse duhet ju kthej vetëm një moment mbrapa në histori, në vitin 1905, në datën 1 qershor 1905 në Shkodër. Tërmetet e forta padyshim që lënë gjurmë në jetën e njeriu, gdhënden sigur, shndrohen si tatuazhe në lëkurë, sa herë që kujtohemi janë shenja të jetës sonë të paharrueshme. Kështu që duke qenë se janë të tilla, ku shkruhen kujtimet, sado vonë që të ndodh kjo, është e pamundur që mos ketë një ndalesë te Tërmeti dhe të përshkruhet ngjarja bashkë me emocionet, e zeza mbi të bardhë në letër. Sigurisht jo të gjithë shkruajnë kujtime dhe jo të gjithë kujtimet që shkruhen botohen dhe ja vlen të lexohen, po disa kujtime janë të jashtëzakonshme. Na pikturojnë qartësisht kohë të cilat nuk i kemi jetuar dhe përpasoj si kemi njohur në mënyrë të drejtë për drejtë. Dhe kam fjalën në këtë rast për kujtimet e një piktori në Shkodër në 1905, që kësaj here ka bërë një pikturë, po e ka bërë me fjalë. Dhe kujtimet e tij quhen Po shkruaj për Vedi e për Shkodrën, libri i piktorit mirënjohur shqiptar Simon Rota. Aty kam lexuar një rrëfim për Tërmetin e 1 qershorit 1905 që doja ta ndaja me ju. Ishte një kohë që për ata që psonin tërmete nuk kishte mundësi të mëdhaja, siç mund të kishte pasur në vende të tjera në 1905 apo siç mund të ketë në Shqipërinë moderne sot. Ama tërmeti ishte i fortë dhe Simon Rota nuk e thot fuqinë. Ai pa qenë fare fëmijë dhe as nuk e kuptonte çfarë ishte magnituda. Por ndoshta shkodranët e 1905 nuk e dinin se sa balli ishte tërmeti i tyre, por e dinin që ishte realisht shkatrimtar. Simon Rota përshkruan tmerrin, çudinë, befasin, se nuk kishte përjetuar ndonjëherë një ngjarje të tillë, por sidomos përshkruan makthin. Kur lexon përshkrimin e Simon Rotës për natën e 1 qershorit 1905, të duket sikur po lexon për natën e 26 nëntorit 2019. Situata është e njëjtë se në këtë aspekt tërmetet shkaktojnë përjetime të ngjashme. Po e citoj: Ajo natë nuk kaloi kurrë, e sheja agimit su shifte kund. Friga mbretnonte në fytyrat e të gjithë shkodranëve. Shkruan Simon Rota. Dhe besoj të gjithë ne e njohim fare mirë këtë makt identik me atë që kemi përjetuar edhe ne. Shkodranët në atë kohë zund të flinin në përobore, sajonin tenda mbi krye, zbrazën shtëpit për të ruajtur Katandin dhe i ndihmoi Stina e Verës që kishin përpara. Po kur dimri erdhi, duhej hyrë brenda e sidomos duhej menduar për ndërtime dhe për rindërtime. Pikërisht për këtë moment Simon Rota shkruan, dhe është në fakt momenti për cilin jemi mbledhur sot. Në Shkodër filloi me u ndi shumë mungesa për punëtor e për murator, që atëherë ishin prej Dibre e prej Mati e që ishin fort të paktë. Atëherë filluan me ardh punëtor prej Italie e Malizzi, e këta u ban shkak me ban ndryshime në ndërtesat, tu i ba më të përshtatshme e më të bukura. Rindërtimi vazhdonte gjithnjë, por jo me atë stilin e vjetër. Këto ndryshime, thot Simon Rota, u bishin kundërshtim të mëdha me pleqtë e me plakat, pse nuk u pëlqente kjo soi jetë e ndryshme me të mëparshme. Me sa duket çdo e keqe ka një të mirë të vetën. Edhe kështu sipas një tërmeti nis një epokë e re që Simon Rota e quajn më e përshtatshme e më e bukur. Ky ishte tërmeti i Shkodrës 1905 dhe rrëfimtari ishte një artist nza në atë kohë, por me sa duket çdo brez ka tërmetin e vet, dëshmitarët e vet, por pastaj edhe vendimtarët e vet që vulosin më të bukurën edhe më të përshtatshme. Kështu që sot jemi mbledhur për të votuar edhe për të vendosur më të bukurën e më të përshtatshmen për kombinatin. Më të bukurën e kemi prezantuar, ka qenë në fakt projekti i Marko Casamontit, edhe si në Shkodrën e 1905-s, jam i sigurt që pleqtë e plakat, jo detyrimisht në moshë, por në mentalitet, do i rezistojnë ndryshimit. Po fakti që i kemi për Italie si në atë kohë, e që do sjellin risi, e do sjellin mënyra të tjera më moderne, e më të përshtatshme të bashkëjetesës komunitare, lipset që ti marrim me të njëjtin guxim ato vendime si në Shkodrën e 1905-s që me kaq shumë elegancë përshkruan Simon Rota dhe rezistencën mentalitet, po dhe gjithë përpjekjen për të modernizuar dhe për ta shfrytzuar atë fatkeqësi si një mundësi për të bërë diçka shumë më të mirë. Jam sot i lumtur, siç e thash, që Këshilli Bashkiak ka miratuar listën me 3 emrat e parë. Qeveria e Edi Ramës ka disbursuar 559 milion lek, pra rreth 560 milion lek deri tani për këtë fazë të parë. Do të kalojmë 3100 emrat, në mos gaboj Alban, shumë shpejt për ta çuar pastaj me të fundit në 7000 dosje pagesën cash edhe për ta mbyllur përpara pushimeve të verës, që edhe nëse me remetimet me shumë gjas i kanë bërë dhe tepron diçka, nuk na lipset asnjë faturë mbrapsht,
nëse tepron diçka, le të shkoj për pushimet e atyre familjarëve që bollu traumatizuan me dëmet që kanë pasur në shtëpi. Ndërkohë, miratuam 200 kontratat e para të shtëpive, DS4, DS5 dhe kemi marrë nga të gjithë studiot inxhinierike akt ekspertizat për 92 objekte pallatesh, nga të cilat deri në këtë moment kanë rezultuar 52 për prishje, 10 për rekonstruksion, 8 në proces diskutimi dhe të tjerat pa problematika. Krizat e tërmetit janë sfida të jashtëzakonshme, bashkohu këtu edhe pandemin, besoj që nuk do kemi një master apo doktoratur në menaxhim krizash si eksperjenca reale që ne kemi pasur me këto raste. Ajo që kam mësuar është ndonjëherë lipset të marrin vendime të vështira, por të drejta, dhe unë besoj që dhe historia me Astirin, dhe historia me teatrin, kanë gjithmonë rezistencë, po duhet me marrë vendime. Agonia e mungesës vendimarrjes na çon në kolaps. Kështu që kjo është arsyeja pse parashikoj që dhe për vendimet që do marrim sot, edhe në vijim teksa kjo mbledhje e Këshillit Bashkiak edhe komisioneve do quhet e hapur derisa ne të mbarojmë të gjitha dëgjesat përpara se ne ta çojmë në votim, jam i bindur që në afatgjat historia do na shpërblej, sepse kjo është gjëja e drejtë për të bërë dhe jo ngurrimi, jo frika. Unë e thash edhe në një takim tjetër, e di që disa për nesh jemi aktor politik edhe do vi shumë shpejt dita e gjykimit të popullit vitin tjetër, por pyetja do jetë kjo. Ne duam leadershipin e orës 3:54 të mëngjesit, që i del për zot tyre punëve dhe i merr këto vendime të vështira, si menaxhimin e krizës, si ngushëllimin e njerëzve që kanë humbur jetë, kanë humbur plaçk, dhe si guximin për rindërtim, apo leadershipin atyre që nuk zgjohen para orës 11 dhe që ishin në këtë bashki, edhe gërhima akoma ka lënë eko në muret e kësaj ndërtese. Kështu që për gjitha këto arsye jam shumë i lumtur sot që edhe deputetja, edhe anëtarët e Këshillit Bashkiak që përfaqësojnë kombinatin, edhe administratori, edhe kryetari për organizatën tonë aty është prezent, që të kemi mundësi të komunikojmë këto vendime të vështira. Askush që largohet nga shtëpia nuk e bën këtë me lehtësi, nuk e bën këtë me lehtësi kur largohet dhe ndron shtëpinë nga kujtimet e fëmijërisë apo kujtimet e jetës aty, le më kur e bën këtë me detyrim. Por janë vendime drejta dhe të rëndësishme që duhet i marrim sot. Kështu që për këtë arsye dua që t'ju citoj atë që thot ligji, vendimarrje Bashkisë Tiranë për prishjen e detyruar të ndërtesave në pronësi private apo publike, për ato raste kur ndërtesa është e dëmtuar nga fatkeqësia natyrore dhe nuk mund të riparohet, ose kur riparimi i saj i kushton buxhetit shtetit më shumë se 70% të kostos së ndërtimit nga e para. Ky vendim do të merret nëpërmjet një procesi transparent dhe të bazuar në parashikimet e aktit normativ numër 9 datë 16/12/2019. Dua t'ju kujtoj që jo vetëm ka 7 libra çdo studim i thelluar i pallatit, por ka dhe oponencë teknike të Institutit Ndërtimit, nuk e dia janë prezent sot përfaqësuesit e institutit, po e shoh kolegun aty, mirë se ka ardhur, dhe besoj që kemi bërë jo vetëm studim e thelluar, jo vetëm oponencën teknike, por jemi këtu të gatshëm dhe për të marrë gjithë vendimet e rëndësishme që duhet marrim. Ndërkohë, për lagjen e re që quhet kombinat, që është vetëm në anën tjetër të rrugës, aty ku është hapësira sot e kombinatit, ne kemi parashikuar apartamente të reja falas për të gjitha familjet e prekura dhe një potencial zhvillimi afatgjat, pra mos ta kthyer vetëm në një geto ku jemi vetëm me banorët e Tërmetit, po në një hapësirë që në afatgjat do të jetë një lagje për 20.500 banor, do të ketë 4 institucione të reja arsimore, shkolla, kopshte të çerdhe, 9 pika sociale dhe kulturore, dhe ajo që ne e kemi adoptuar ose kemi pagzuar me emrin kombinart, do të ketë 5 sheshe publike me shërbime të reja, si sheshi i teknologjisë, sheshi i muzeut, sheshi universitar, sheshi Garibaldi dhe sheshi i gastronomisë, ku do të jetë, le të themi, hapësira rekreative e kombinatit të ri. Unë jam i vetëdijshëm që kjo do jetë për ne një verë e gjatë, teksa marrim këto vendime, edhe një verë me një proces shumë të gjatë diskutimi, edhe bindje dhe shumë durim për të sqaruar deri në detaje të gjithë ata qytetarë që janë skeptik. Dua t'ju garantoj që ne do të vazhdojmë në këtë bashki ta votojmë dhe të paguajmë bonusin e qeras deri në ditën që do marrin Chelsea, siç e morën familjet e shtatorit, për të hapur derën dhe për të futur me këmbën e djathtë në shtëpinë e re. Po deri në atë moment dua që ta mbyll këtë fjalë me një batut, me një citim nga Helmut Schmidt, dua ta lexoj për të qenë sakt. Në një demokraci televizive të përmasave masive, të cilën e kemi të gjithë në ditët e sotme, është e pamundur të merren vendime themelore politike me pasoja afatgjata, pa e ditur publiku, pa e kuptuar publiku, ose të paktën një pjesë, dhe pa një pjesë të publikut,
sa më e madhe, aq më mirë, që formon gjykimin e tij sa do heterogjen mund të jetë ky publik. Ndaj dhe unë besoj që me këtë fjalë të Schmidtit jetojmë në një demokraci televizive, kemi sot mundësinë, jo vetëm në televizion, por në rrjetet sociale, ti komunikojmë këto vendime, nuk po flet për një konsensus 100%, se kemi pas në asnjë punë që ne kemi bërë në Tiranë, se kemi pas sidomos në këto punët që janë më të përmendura, jo teatri, jo sheshi Skënderbej, jo pazari, Astiri, liçeni. Megjithatë, detyrimi ynë është një t'ia shpjegojmë publikut dhe t'i dalim borxhit edhe cinikut edhe skeptikut më të madh, po në finale të marrin vendime. Dhe kur këto vendime i marrim mbi ekspert dhe jo mbi gjithologët e televizioneve, atëherë kemi garancinë që marrin vendime drejta, sado të ketë gjithmonë një grup cinik dhe skeptik që mund mos bjerë dakord me asgjë që ndodh në Tiranë. Dhe siç thot populli, në fund fare le të flasi puna, se flet më mirë se çdo citat tjetër. Kjo ishte fjala ime hapse. Tani dhe unë do vë maskën dhe do ta heqi inxhinieri i cili do filloj të na bëj prezantimet. Nuk e di si e keni rendin, po besoj që përpara çdo prezantimi, fillimisht na bëni një njoftim për cilin pallat bëhet fjalë, një prezantim disa minutësh dhe pastaj nuk e di si propozon kryetar, ti bëjmë gjitha prezantimet dhe pastaj pyetjet në fund. Ashtu më mirë? Atëherë dakord. Po i bëjmë të gjitha prezantimet, jo shumë, nga 5-7 minuta për çdo objekt, pastaj i mbledhim pyetjet edhe secili adreson, duke filluar nga e para deputetja dhe administratori dhe kolegë tjerë që përfaqësojnë në Këshill Bashkiak zonën e njësisë 6. Shumë faleminderit. Përshëndetje, mua më quajnë Alert Metaj, jam në profesion inxhinier ndërtimi dhe jam këtu si përfaqësues i kompanisë Atelier 4, e cila ka qenë konsulenti për kryerjen e këtyre akte ekspertizave në bazë të një kontrate që kompania jon ka pasur me Bashkinë e Tiranës për kryerjen e akte ekspertizave, të cilat janë të kryera në bazë të vendimit të Këshillit Ministrar nr. 26, datë 15 i pari për kryerjen e akte ekspertizave të thelluara me ndërtesat e dëmtuara, dhe në përfundim të akte ekspertizës së kryer, neve kemi realizuar dhe vlerësimin financiar të ekspertizës, e cila është bërë në bazë të aktit normativ nr. 9, datë 16/12/2019, për përballimin e pasojave të fatkeqësive natyrore. Neve kemi përgatitur nga një prezantim për secilin objekt, do të fillojmë me pallatin 165, i cili është në zonën administrative nr. 6 në kombinat, dhe nuk po i përmend numrat, siç e thatë më përpara, neve kemi 7 objekte në njësinë administrative nr. 6 dhe kemi një objekt në njësinë administrative të Kasharit. Këtu në slajdin e parë kemi një pamje të objektit 165, për këtë objekt duhet të them që aktualisht është i pabanuar, domethënë dëmtimet kanë bërë që banorët të largohen prej aty. Duhet të them dy fjalë për kompaninë konsulente. Kompania konsulente Atelier 4 është një kompani me një përvojë pothuajse 20 vjeçare dhe ne ofrojmë përvojën tonë në fushën e planifikimit urban, në projektim dhe në mbikëqyrje. Ekspertizën tonë profesionale ne ofrojmë për klient në Shqipëri dhe jashtë saj. Për kryerjen e këtyre akte ekspertizave, stafi jon ka qenë i përbërë nga arkitekt, nga inxhinier, inxhinier të terrenit, po ashtu kemi pasur marrëdhënie me laborator të akredituar në Shqipëri dhe secili inxhinier ka kryer studimin e tij, i cili është i paraqitur në raport përkatëse dhe në fund të çdo raporti neve kemi konkluzionin e tij. Këtu kemi një slajd ku tregojmë pozicionin e objekteve që kemi në zonën e kombinatit dhe një anë vizuale të largësisë së tij nga qendra e Tiranës. Këtu kemi një ortofoto ku përcaktojmë të gjitha objektet që neve kemi në zonën e kombinatit dhe për secilin objekt do të tregojmë se cili me shigjet objektin përkatës për të cilin do të bëjmë prezantimin. Në këtë rast është objekti 165, i cili është në rrugën Tanush Frash. Duhet të them, nuk do të zgjatemi shumë për arsye të anës që të mos futemi shumë në anën teknike, do të përmend dhe do të them disa fjalë për secilën pjesë të analizës që ne kemi bërë. Në fillim kemi filluar me dokumentimin gjeometrik dhe teknik. Në kontratën që neve kemi pasur si detyrë që të bëni dhe një hulumtim për të gjetur dokumentat të cilat mund të ishin që nga faza e ndërtimit të këtyre pallateve, ose dhe më vonë të cilat mund të ishin dokumentat administrative ose teknike.
Në fakt, duhet themi që nuk patëm mundësi të gjenim dokumentat të tillë. Kryesisht objektet që ishin në zonën e kombinatit ishin objekte të cilët kur janë ndërtuar përpara vitit 80, pra janë ndërtuar kryesisht në fund të viteve 70, fillim të pjesën e dytë të viteve 70, dhe kanë qenë objekte të cilat ndërtoheshin me projekte tip. Por projekti tip i tyre nënkuptonte që të gjitha ndërmarrjet e atëshme që i ndërtonin bënin ndryshime në varësi të terrenit, në varësi të nevojave të atyre që atyre kishin, dhe projekti përfundimtar që realizoi nuk është i arkivuar në arkive në Institutit të Ndërtimit. Kjo gjë na çon në nevojën për të kryer dokumentimin gjeometrik në terren. Duhet të themi edhe diçka tjetër, që dokumentimi gjeometrik, duke pasur parasysh momentin kur neve filluam punën, na krijoi disa probleme sepse u krijua në momentin e karantinës. Por duhet të themi edhe tjetrin që patëm një goxha bashkëpunim me banorët. Vumre një interes nga ana e tyre që neve të bënim punën tonë, duhet të themi që u futëm shtëpi më shtëpi, dhe sigurisht në kushtet e karantinës duhet të merrnim masat e nevojshme për kryerin e punës tonë. Mund të themi që do goxha të kënaqur nga rezultati që arritëm, dhe mendojmë që dokumentimi gjeometrik dhe teknike objekteve që neve bëm është sipas faktit dhe e tregon gjendjen e objekteve. Kalojmë ke testimet. Çfarë mund të themi për testimet që keni bërë, analizat laboratorike? Atëherë, në analizat laboratorike neve kemi bërë prova destruktive dhe prova jo destruktive. Me prova destruktive nuk kuptohet marrja e kampionëve në terren, kryesisht nëpërmjet karrotimit ose nëpërmjet marrjes konkretisht të mostrave të tullave, të cilat më pas çoheshin në laborator, testoheshin për të marrë karakteristikat e materialeve. Inxhinier, bëni testim vetëm të tullave apo të çelikut? Patjetër të tullave, të çelikut, të llaçit. Duhet të themi që neve kemi bërë testim edhe të muraturës komplet të pa dëmtuar. Domethënë kemi marrë mostra murature të cilat merreshin ashtu siç ishin, paketoheshin, çoheshin në laborator dhe testoheshin për karakteristikat. Okej, atëherë na përshkruani te ky pallat si kanë dalë testimet? Atëherë, mund të them që këtu kam bërë një përshkrim të shkurtër. Çeliku i armimit që është përdorur aty, mendohet që nuk gëzon vetit mirë rezistencën që ai duhet parashikojë, dhe kryesisht është çelik i cili është përdorur në një fazë të caktuar në Shqipëri dhe nuk përdoret më. Karakteristikat e materialit e çelikut që përdoret aktualisht janë shumë të larta se materiali që përdoret tani. Thoni që ka deformueshmëri, do thotë që është një çelik që nuk reziston, është i dobët. Po, patjetër, dhe vetë karakteristikat e tij janë mjaft të ulta në këtë drejtim. Mund të themi që edhe materialet e tullat kryesisht nuk kanë pasur, materiali i tullës në përgjithësi ka pasur rezistencën e mjaftueshme, nuk ka pasur shumë ndryshim në kohë. Ajo që duhet të themi është që llaçi ka pasur mund të themi rezistenca e llaçit është gjysma e asaj që ka qenë e parashikuar. Pra i bie që problematika më e madhe është kolona, se është përdorur çelik që deformohet dhe nuk ka veti sismike. Tullat mund të kenë qenë të mira, por është përdorur vetëm gjysma e llaçit dhe llaçi dobët. Pra ky është konkluzioni. Rezistenca e llaçit është dobët. Ajo që duhet të themi për objektet e kombinatit është që struktura mbajtëse e këtyre objekteve është strukturë me muraturë masive mbajtëse, dhe çeliku kryesisht është përdorur për elementet horizontal, të cilët janë soletat, ato breza, po që duhet të themi që nuk janë brezat antisizmik të cilët është përdorur. Okej. Po të vazhdojmë me studimet e tjera të realizuara, është studimi gjeologjik, i cili ka bërë studimin e nëntokës, dhe mund të themi që karakteristikat e nëntokës nuk paraqiten me veti të dobta. Inxhinierët tanë kanë bërë testimin, marrjen realizimin e sondave dhe marrjen e karrotave për çdo objekt, dhe kanë paraqitur karakteristikat e këtyre materialeve të nënshtresave të themeleve. Realizuar studimi sismologjik, dhe në fakt këtu dua të ndalem pak, sepse kjo ka ndikuar shumë në vlerësimin dhe në përfundimin e ekspertizës. Duhet të themi që të gjitha këto objekte janë të ndërtuara përpara vitit 80, pra përflasim për objektet e kombinatit. Dhe në citimin që ka bërë inxhinieri sismolog, ai citon kushtet teknike të vitit 89. Të cilat e karakterizojnë Tiranën me intensitet 8.5 bar.
Aktualisht dhe koeficienti sismik aty po ta shikoni është 24, 0.24. Këto kushte janë vendosur në vitin 89 dhe nuk kanë qenë në kohën kur janë ndërtuar këto objekte. Domethënë në kohën kur këto objekte janë projektuar, kushtet kanë qenë akoma më të ulta. Përveç kësaj, Do me thonë, objekti edhe me vlerësimin e kodeve të 89-ës quhej jashtë standard. po, Imagjino sot që janë rritur. Po, pikërisht sot janë rritur dhe tashmë kërkesa nuk është më ndërtimi dhe projektimi sipas kodeve të 89-ës, por është ndërtimi sipas eurokodeve. Dhe e kanë vënë aty vetëm për të pasur iden që tashmë koeficienti nuk është më 0.24, por është 0.26. Kështu që akoma ne duhet të projektojmë mbi kushtet e vitit 89. Dhe ky është një nga elementet kryesore që kanë ndikuar në projektin, në analizën e thelluar dhe më pas në projektin e realizuar. Përveç, po ashtu është realizuar dhe vlerësimi topografik. Këto objekte në fakt kanë devijime në vertikalitet, të cilat janë devijime që realisht mund të quhen pak problematike. Nuk është në gjendje që të vlerësojmë nëse këto kanë ardhur nga Tërmeti apo kanë qenë që në fazën e ndërtimit. Ndërtimi i atërshëm, nëse mund ta them me mënyrën e atërshme me përmundëtare të cilat ndërtonin, në fakt mund të themi që cilësia që në fazën e ndërtimit nuk ka qenë plotësisht sipas kërkesave të projektit, por nuk jemi në gjendje të themi nëse këto devijime janë realizuar në momentin kur janë ndërtuar objektet apo janë realizuar më vonë. Sidoqoftë kemi devijime të cilat në raste caktuara dalin dhe jashtë kërkesave të projektit. Sa është maksimumi devijimit që keni spikatur? 3 cm. Ato janë dhe më tepër. Siç e tham, puna filloi kryesisht në terren, në ato kushtet që tham të pandemisë, dhe për çdo objekt neve kemi evidentuar në paraqitjen që kemi këtu, nuk i kemi të gjitha evidentimet e dëmtimeve. Vetëm disa ilustrime. Neve kemi bërë katalogimin e tyre, kemi mjaftueshëm foto të dëmtimeve. Kemi bërë disa slajde ku tregojmë dëmtimet të cilat mund të evidentohen në të gjitha kuodat e objekteve dhe në të gjithë planimetrinë e objekteve. Pra shembull që po shohim vlen le të themi për gjithë katet. Nuk ka Vlen nevojë për të gjitha shohim çdo katet. apartament. Po. Këto janë marrë në objektin 165, por janë në të gjitha objektet. Domethënë, neve i kemi të ndarë në katalogimet tona, por foto të tilla mund t'i shohim në të gjitha objektet, ose më saktë dëmtime të tilla mund t'i shohim në të gjitha objektet. Po i kaloj pak, neve kemi bërë shpjegimin për secilin dëmtim, por janë pamje të cilat kishim më të lehtë të merrnim fotot në këtë objekt për arsye sepse ky objekt ishte bosh dhe dëmtimet që ishin mjaft vizuale, ndërsa në objektet që banoheshin akoma kishte probleme, duke qenë se ishin banesa dhe po themi nuk mund të arrinim të bënim foto të pastra. Mendojmë që dëmtimet janë shumë të qarta. Vëmre dëmtime të gjitha natyrave, dëmtime horizontale, dëmtime vertikale dhe dëmtime të tërthorta. Dëmtimet janë si në elementet e konstruksionit të strukturës, që në këtë rast janë muret mbajtëse, po ashtu vëmre dëmtime në elementet horizontal dhe në përgjithësi dëmtimet janë dhe në elementet e muraturave jo mbajtëse. Po ashtu mjaft evidente janë dëmtimet në pjesët e arkitrarëve, të dyerve dhe të dritarëve. Okej. Do të them dy fjalë për analizën e thelluar që është realizuar. Në fakt, në këtë rast do ishte shumë teknike diskutimi, por unë kam bërë vetëm 2-3 slajde sa për të treguar punën që kanë bërë inxhinierët tanë. Këtu kemi paraqitur për çdo objekt është bërë modelimi i tij në programet që kanë përdorur inxhinierët. Dhe këtu sigurisht tregohet në shkallë më të zmadhuar lëkundja e objektit sipas modëve të ndryshme të lëkundjes. Pra në varësi të çdo tërmeti, në çfarë të goditjes sismike, një objekt ka mënyrën e tij të lëkundjes. Janë disa mënyra të cilët inxhinierët i studiojnë dhe në varësi të këtyre lëkundjeve, të këtyre mënyrave, ndërtohen grafik, të cilët janë në paraqitje tridimensionale dhe në paraqitje plane, të sforcimeve që struktura merr në varësi të këtyre goditjeve që merr. Këto sforcime që struktura merr më pas vlerësohen nga inxhinierët dhe përcaktohen
bëhet krahasimi midis sforcimeve që struktura ka aktualisht dhe sforcimeve që struktura do të përballonte. Nga krahasimi i këtyre bëhet vlerësimi në qoftë se kjo strukturë është në gjendje të rezistojë apo jo goditjeve nga më të ndryshmet. Në fund të analizës teknike që është kryer, çdo inxhinier ka bërë përfundimin e tij. Dhe mund të themi këtë, që po e lexoj tekstualisht që ndërtesa, në këtë rast ndërtesa 165, i plotëson kushtet e sigurisë dhe qëndrueshmërisë nga ngarkesa statike. Dua të them që një shpjegim që ngarkesa statike janë ngarkesa të cilat nuk kanë të bëjnë me tërmetin. Domethënë ndërtesa në gjendjen e asaj siç është, kështu siç është, i përballon ngarkesat. Por nuk plotëson ngarkesat në ngarkesat dinamike sismike, që do të thotë. Pra e thënë me gjuhë troç, nëse nuk ndodh asgjë ajo rri. Nëse ka i tërmet, ajo nuk mban. Po, dhe duhet të themi dhe tjetërin që në qoftë se tërmeti ndodh sipas Eurokodit, që është dhe kushti jon tashmë i projektimit. Domethënë, aktualisht do të themi që këto ndërtesat në kushtet që janë, duke pasur parasysh dhe ndëntimet që struktura ka marrë, janë jashtë kushteve teknike të projektimit aktual. Deri këtu ishte analiza teknike e gjendjes së strukturës. Për çdo strukturë është realizuar nga inxhinierët projekti i përforcimit. Duhet të themi që ky është një shpjegim i përgjithshëm që për çdo strukturë mund të realizohet një projekt përforcimi. Domethënë, sado e dëmtuar të jetë një strukturë mund të përforcohet. Pra inxhinierët janë në gjendje të gjejnë projektin të realizojnë të realizojnë projektin e përforcimit të një strukture. Dhe për çdo strukturë neve kemi realizuar projektin. Okej? Atëherë, unë kam paraqitur vetëm disa flet të projektit për të dhënë idenë e mënyrës së përforcimit që është realizuar konkretisht në këtë objekt, por në përgjithësi për këto objekte mënyra e përforcimit është e njëjta, pra detajet janë të njëjtat, realizimi i përforcimit është në vende të përcaktuara, të cilat kanë dalë nga analiza e filluar. Nuk e di nëse dallohet, por në këtë rast me vijën e kuqe përcaktohet se ku do të bëhet përforcimi konkretisht për këtë kat. Ky është kati i parë i kësaj godine dhe nuk mund të them që është bërë përforcimi në të gjithë muraturën, por është bërë pothuajse në të gjithë muraturën. Përveç mureve ndarëse, të cilët nuk janë mure të strukturës, në këtë kat të gjitha muraturat janë përforcuar. Dhe duhet të themi që janë përforcuar në të dyja krahët. Se në raste mund të ndodhi dhe një. Ky është kati i fundit, pra kam bërë një pamje vetëm të katit parë dhe të katit fundit. Këtu po të shikohet përforcimi nuk është në të gjitha muraturat. Për arsye sepse në katin e fundit dhe dëmtimet kanë qenë më të pakta, por edhe nevoja ka qenë më e pakët. Sidoqoftë dhe këtu kemi përforcim dhe po të shikohet muri perimetral është i gjithë i përforcuar dhe një pjesë e mirë e mureve mbajtëse është përforcuar. Këtu është e njëjta pamje, po e kanë treguar në vertikalitet dhe këtu është dhe një detaj po që se vjet re në ata rrafet që janë aty, është mënyra se si përforcohet muri. Domethënë vjet një zgar në të dyja krah, nga një kanë krah tjetër. Këto dy zgara kanë mënyrën e tyre të lidhjes. Duhet të thënë dhe që ky përforcim realizohet por pasi është bërë prishja e suvatimit të mureve. Domethënë nuk mund të bëhet përforcimi në gjendjen aktuale. Duhet që muret pastrohen, bile inxhinierët kanë përcaktuar një metodologji se si duhet të bëhet përcaktimi, se si duhet bëhet pastrimi dhe pas asaj fillon puna e përforcimit. E përmenda këtë sepse kjo do ta përmend më pas edhe në fazën e vlerësimit ekonomik. Është e njëjta gjë. Tani, dua të them dy fjalë për vlerësimin financiar. Pasi në vlerësimin që neve kemi bërë, kemi parashikuar vlerësimin e anës së përforcimit të objektit, por përveç anës së përforcimit, pra ku përfshihen të gjitha materialet, elementet të cilët ne duhet të përfshijmë në vlerësimin financiar, duhet të marrim parasysh që për të kryer këtë përforcim, është nevojshme në fillim të bëhet krijimi i kushteve për realizimin e përforcimit. Dhe me krijimin e kushteve ne nënkuptojmë që fillimisht duhet të bëhen aty ku duhet bërë përforcimi, duhet të çmontohen dyer, dritare, pajisje që mund të ketë shtëpia e tjerë, po flas për pajisje hidrosanitare. Më pas duhet të vazhdohet me çmontimet e sistemeve elektrik, hidraulik dhe sistemet të tjera të cilat mund të jenë këndësime. Do të them dhe tjetrin që pasi bëhet largimi i të gjitha këtyre elementeve dhe i këtyre prishjeve, duhet që të realizohet
ndërhyrja për përforcimin dhe këto elemente të realizohen dhe tashmë nuk mund të realizohen siç kanë qenë, por duhet të realizohen sipas kushteve aktuale, ku përmendim cilësinë e materialeve dhe standardet e projektimit dhe të ndërtimit. Pra praktikisht ajo që po thoni është që të bëhet përforcimi, që dhe qytetarët e kuptojmë në gjuhën thjesht, jo inxhinierike. Nuk është vetëm trashje e mureve dhe kolonave, po është instalimi i çdo rrjeti dhe rivendosja, dhe sigurisht nuk do vëmë dot pllakat majelike të 79-s, dhe do vësh këto. Dhe nuk do vë dot llaçin e varfër me gjys kove të 79-s, po do vësh cilësor. Kështu që preventivi reflekton çmimet sot. Po. Neve kemi bërë një vlerësim të preventivit të ndërtimit të ri dhe këtë e kemi bërë në bazë të çmimeve të përcaktuara. Këto janë përcaktuara janë marrë nga ligji që aplikon dhe nga enti i banesave dhe këtu kemi bërë vetëm nuk kemi paraqitur të gjithë preventivin, kemi paraqitur vetëm një tabelë përmbledhëse. Në kolonën e vlerës së ndërhyrjes është vlera që neve kemi marrë nga vlerësimi i ndërhyrjes dhe të gjithë elementeve të tjerë, po e quaj të riabilitimit të strukturës ose të rikonstruksionit të strukturës që të cilët u përmendëm. Ndërsa në vlerën e ndërtimit të ri kemi marrë në bazë të ligjit se sa do të kushtonte ky objekt i ndërtuar komplet nga e para. Pra që ta dëgjojnë qytetarit dhe të flasin troç. Me lek të reja i bie që po të bëjmë ne të gjithë këtë përforcim shkon 132 milion lek e gjys. Ndërkohë që po ta bëjmë nga e para shkon 156 milion lekë. Po. Neve kemi bërë është ta riparosh është sa 84 ose 84.85% e një ndërtese komplet e re. Po. Kam përshtypjen që është evidente. Kalojmë ke pallati tjetër apo kemi diçka akoma? Kam vetëm për të thënë që neve kemi siç u përmend më përpara, neve është marrë dhe vendimi i oponencës i cili ka bërë vlerësimin e kësaj analize që ne të thelluar që është bërë dhe në fakt ka arritur në këtë përfundim. Pasi përfundimin nuk e vlerësojmë neve, ne bëjmë vetëm vlerësimin deri në slajdin e mëparshëm, deri në përqindjet dhe më pas në bazë ta Na lexoni vendimin përfundimtar të analizës? Atëherë, po lexoj siç është shkruar, sepse unë kam marrë tekstualisht siç është shkruar. Akt ekspertiza e thelluar për objektin pallati 165, 165 1, 2, 3, për arsye këto janë shkallët, rruga Tanush Frashi, është detajuar dhe bazuar në studime, prova laboratorike dhe analiza strukturore të plota. Nga analiza e kësaj ekspertize dhe vlerës së punimeve të rekonstruksionit, dalim si përfundim që pallati 165, 165 1, 2, 3, rruga Tanush Frashi në Tiranë duhet të prishet dhe të ndërtohet i ri. Më pas, projekti i ndërtimit pallatit të ri duhet të hartohet konform Eurokodit 8 për nivelin e performancës për rastin e efekteve sismike. Projekti të zbatohet konform Eurokodit 8 dhe Eurokodit 3, projekti si dhe punimet e zbatimit të kryen nga shoqëritë të licencuara për këtë lloj punimesh, përgjegjësia për projektin normalisht është e autorit të projektit. Perfekt. Kalojmë ke pallati tjetër. Duke qenë se le themi gjërat bazë i mësuam ke pjesa e parë, ne do kalojmë direkt në analizën e pallatit pa i hyrë edhe një herë si bën muret dhe si është aq. Pikërisht në puna e kryer në përgjithësi ka qenë e njëjta dhe fjalët që unë do të thoj janë pak a shumë të njëjta. Ky është pallati? Ky është pallati 174 dhe është në rrugën Hamdi Cenoimeri. Përsëri jemi në zonën e kombinatit dhe pozicionimi i pallatit është treguar me shigjet në ortofoton përkatëse. Përsëri është sigurisht që për çdo projekt pavarësisht se neve kishim një kontratë se cili objekt duhet kalonte në fazat e tij, janë realizuar të njëjtat studime inxhinierike, analizat laboratorike. Duhet të thënë që në këto objekte, në të 7 objekte që neve kemi pasur në zonën e kombinatit kanë dhënë të njëjtat rezultate, pra mund të themi që çeliku nuk është në nivelin e karakteristikave të kërkuara, nuk i përballon kërkesat aktuale, po ashtu për tullën mund të themi atë që thamë që tulla në fakt nuk ka pasur ndërtime, ndërkohë që llaçi përsëri është në nivelin e gjysmës së karakteristikës së kërkuar. Edhe në këtë rast, jo në këtë rast, vetëm në këtë rast, por duke pasur parasysh se zona e kombinatit nuk mund të presin ndryshime të gjeologjisë në një afërsi kaq të vogël, pra gjeologjia ka qenë përsëri e njëjtë dhe studimi sismologjik ka nxjerrë përsëri të njëjtën përfundime, pra ajo që mund të përsërisim është ajo që mund të themi për gjithë gjeologjinë aty është që janë themele dobta në tokë vegetale. Po. Dhe studimet gjeologjike të kryera kanë nxjerrë në të gjithë zonën e kombinatit kanë nxjerrë të njëjtin rezultat. Dua ta theksoj përsëri që kushtet teknike të
projektimit të një strukture të ngjashme, që në fazën kur është projektuar nuk i plotësojmë kushtet teknike të projektimit të 89-s dhe po ashtu nuk plotësojmë. Pra projekti do kishte ngel në klasën 89-ën, po të ishte të merrte një notë. Në qoftë se flasim teknikisht, po. Po, okay. Ecim. Okej. Përsëri kemi pamje të dëmtimeve. Dëmtimet janë kryesisht të njëjta dhe dëmtimet janë në të gjitha nivelet dhe pothuajse në të gjitha pjesët e kateve. Përsëri ky është modeli, dua ta theksoj që këto lëkundje janë në një shkallë për tu evidentuar vizualisht të madhe, pra objekti realisht nuk tundet ashtu, por dua të them që ndjesia që është një modelim me software 3D, pra ju e simuloni tërmetin dhe si do sillej ndërtesa me këto karakteristika. Po, këtu është bërë vetëm një paraqitje, por simulimi ka shumë forma, modele, të cilat më pas gjenerojnë në këtë lloj pamje të sforcimeve të elementeve të strukturës. Këto janë sforcime 3D, sforcime plane, modelet e përgatitura i nxjerrin sforcimet në të gjitha elementet horizontal, vertikal në 3D. Këto përsëris përfundimi i analizës së thelluar që neve kemi pasur ka qenë përsëri i njëjti, është e njëjta strukturë, dëmtimet janë të njëjta dhe kushtet në të cilat ndërtesat kanë qenë, po themi kushtet atmosferike, duhet të përmendim edhe të kushtet, duhet të përmendim në fakt edhe kushtet e ndërhyrjes së njerëzve. Pra, amortizimet, sajesat, shtesat, improvizimet ndër vite. Duhet dhe të përmendim faktin e heqjes së elementeve, ose po themi të modifikimit të elementeve të strukturës. Pra çfarë ndodh për shkak që kanë hequr mure e mbajtse? Po, janë hequr mure për të krijuar hapësira. Në fakt kemi vënë edhe dëmtime të elementeve. Domethënë ndërtesa do ditura jo vetëm nga tërmeti, po edhe nga robi ndër vite që po, dhe këto janë të konsiderueshme sidomos në katet e para. Përveç kësaj, për shembull, ndërhyrja ka pasur që në momentin që doni të vini një kaset të ujësjellësit. Dhe për të vënë një kaset të ujësjellësit, ju a kemi treguar dhe banorëve kur kemi qenë që për të vënë një kaset e para, ajo kaset nuk duhet vije as në dimensionet që ishte, dhe ndërkohë dëmtimi që ishte kryer në dimensione 3-4 herë më të mëdha se kaseta. Ky është një rast, por dëmtimi për të bërë instalime të ndryshme, kondicioner e tjerë, gjëra të banimit ka qenë në muret e strukturës mbajtse, pa pasur rezerva dhe konsiderimin që në fakt po ndërhyej të struktura. Përsëri këtu kemi paraqitur disa pamje disa flet të projektit. Përsëri vija e kuqe tregon ndërhyrjen përkatëse. E përsëris nuk është bërë ndërhyrje në të gjitha elementet, por përqindja në elementeve në të cilët është ndërhyrë ka qenë e konsiderueshme, kryesisht deri në katin e 3 ose të 4 ka qenë mbi 90% për përforcimin. Ky është kati fundit, siç e thash, kanë bërë katin e parë dhe katin e fundit, dhe kjo është në vertikalitet. Besoj që është e dukshme paktën vizualisht se ku është bërë ndërhyrja. Duhet të themi që ndërhyrja është bërë në muret vertikal, në elementet e strukturës horizontale dhe në themele. Dhe themelet kanë pasur nevojë në vende të ndryshme, ka pasur çedime në varësi dhe të strukturës së tokës, dhe themelet vetë janë përforcuar. Ky është përsëri rezultati i vlerësimit financiar që kemi bërë, vlerësimi i ndërhyrjes në të cilin janë parashikuar të gjithë elementet që u përmend përpara, të rikonstruksionit dhe të vetë ndërhyrjes së përforcimit. Kemi bërë vlerësimin e kostove për një ndërtim të ri, përsëri bazuar në çmimet e banesave, dhe raporti i ndërhyrjes është raporti i vlerës së ndërhyrjes me vlerën e një ndërtimi të ri në këtë rast ka është 92-93%. Përqindja nga objektet ka qenë në përgjithësi me ndryshime të vogla, por gjithmonë ka qenë mbi vlerën 70% të aktit normativ që... Pra, e thënë Troç, për këtë pallatin 174, është 37 milion lek ta riparosh dhe është 40 milion lek ta bësh nga para. Po, Troç mohabeti. Pra është mbi 90% e kohë. Pra për 3 milion lek bëhet fjalë diferenca midis të riut dhe të vjetër. Pikërisht, dhe mendoj që vlerat flasin vetë. Është e qartë. Ecim. Sigurisht dhe për këto objekte është marrë dhe vendimi i oponencës përkatëse, dhe në përsëri përfundimi nuk po e lexoj të gjithë oponencën, por edhe për objektin 174 në rrugën Hamdi Cinojmeri
objekti duhet prishet dhe të rindërtohet të rinj. Ky është dhe vendimi I oponencës, pasi ka bërë vlerësimin e analizë teknike të cilin e ka gjetur sipas ligjit dhe të plotësuar. Tani që të gjithë u bëm pak më shumë specialistë që ishin për këtë, do ecim më shpejt tek të tjerë. Okej. Kalojmë tek tjetër. Në radh kemi objektin e hapësirës X. Ky është në Kashar. Ky është në Kashar, ky në fakt është edhe nga vetë struktura është ndryshe. Në këtë rast struktura mbajtëse e objektit nuk është me mure masive mbajtëse, po është me elemente me strukturë betonarme, me trar kolona betonarme, dhe objekti nuk është I viteve 80, por është I mëvojshëm I mbas viteve 2000. Kjo është një pamje e objektit, në fakt objekti. Kjo është në vërtetë që është bërë në kohën e ish-komunës, mos gaboj. Kur ka qenë komunë vetë, para 2015. Po. Objekti në fakt, po themi në anën vizuale duket sikur është një objekt, por nga ana e strukturës është I ndarë në 4 seksione, në pamjet e më poshtme duken në 4 seksione. Kjo është një pamje që tregon pozicionimin e objektit në hapësirën X, është në njësinë administrative Kashar dhe largësia nga qendra e Tiranës. Fazat e analizës teknike sigurisht kanë kaluar gjithmonë në të njëjtat hapa, por në këtë rast duhet të themi që qeliku I përdor në fakt është gjetur brenda kërkesave aktuale. Do të thonë qeliku është përdor është në B500C, është një qelik që përdoret aktualisht edhe sot dhe nga testimi laboratorik që është bërë mostrave të qelikut ka dalë brenda kërkesave. Testimi I betonit që në këtë rast dua ta përsëris është bërë me prova dhe destruktive dhe jo destruktive. Me prova destruktive nuk kuptohet marrja e elementeve konkretisht, e karrotave, e mostrave në kolonat, të cilat më pas testohen në laborator, ndërsa provat jo destruktive janë provat të cilat testohen materiali testohet pa marrë mostrë, pra të testohen kolonat. Duhet të thënë se ky objekt në fakt ka marrë dëmtime dhe ka pasur plasaritje të kolonave, sidomos në katin për dhe, ose në katin nën tokë, katin e podrumit, dhe në katin e parë. Po, më pas kemi dhe po të regoj pamjet, po të vjet re, kolonat kanë plasaritje të rëndësishme, të cilat nuk mund të lihen pa marrë parasysh, dhe plasaritjet janë në të gjitha drejtimet pra horizontale dhe të pjerta, dhe dhe këto nuk është dëmtuar në fakt e gjithë struktura, pra nuk janë dëmtuar të gjitha seksionet, kryesisht dëmtimet kanë qenë në seksionin e parë dhe fotot janë kryesisht të seksionit të parë. Në seksionet e tjera nuk ka pasur dëmtime të tilla kolonash, por nga testimi I materialeve dhe nga struktura që është bërë këtyre elementeve, është parë nevojshme për t'i sjellë përsëri në kushtet aktuale të projektit, është parë nevojshme që të bëhet ndërhyrja dhe këto janë dhe pamjet e dëmtimeve, doja të kaloja tek edhe këtu kemi bërë një paraqitje të modëve të lëkundjes së objektit, të cilat gjenerohen gjithmonë nga Tani objektet janë ndara sepse ajo është kallkan apo është ndërtuar në faza të ndryshme? Jo, janë të ndara. Janë të ndara. Atëherë duhet të themi që duket sikur është monovolum, po janë dy të ndryshme. Okej. Shoh. Ja ku është? Atëherë do ta thoj. Këtu duken qartë se cilat janë seksionet. Ky është njëri seksion, ky është seksioni tjetër dhe janë të ndara me fuga, por seksionet janë të ndara vetëm mbi kuotën e themelit. Domethënë, në themel është një pllak themeli dhe mbi të pastaj ngrihen strukturat më vete. Dua të ndalem te kjo pamje e projektit sepse këtu duket edhe përforcimi që ka nxjerr që ka dalë nga analiza. Ky është kati ky është kati I podrumit, po I quajmë kati -1, dhe legjenda tregon, po ta shikojmë me jeshile dhe me blu, me jeshile janë muret që duhet të shtohen dhe me të kuqe, dhe me të kuqe janë kolonat që duhet të përforcohen. Pra, praktikisht vizualisht duket se ku duhet bërë ndërhyrja. Muret që duhet të shtohen në fakt janë bashkime të kolonave me njëra tjetrën. Pra, praktikisht janë muret të cilat nuk është se shtohen në elementet e strukturës më vete, po këto bashkojnë kolona me kolona të cilat janë afër në pamjen që tregohet. Dhe duhet të themi edhe tjetrën që përforcimi I kolonave është vetëm në këto dy kate,
Pra, në katin -1 dhe në katin 0. Ndërsa në katet e tjera ndërhyrja është e parashikuar vetëm në shtimin e këtyre mureve. Arsyet se pse inxhinierët i kanë shtuar këto mure, sigurisht janë arsye teknike, po këto ndikojnë në shtankësinë e strukturës, ndikojnë në lëkundjet e strukturës, të cilat më pas nënkuptojnë që kjo strukturë nuk do të ketë më dëmtime në varësi të ndërhyrjes të goditjeve nga tërmeti. Po, edhe kjo pamje tregon, ky është kati fundit dhe shtimi i këtyre mureve është që nga kati -1 deri në katin e fundit. Kjo është ndërhyrja që neve kemi parashikuar për këtë strukturë. Duhet thënë që kjo strukturë nuk është në kushtet e strukturave të tjera të cilat kishin në zonën e kombinatit. Pra, e thënë fjala e fundit, kjo strukturë nuk duhet të prishet. Sigurisht që kjo strukturë duhet të përforcohet. Në këtë vendim ka arritur dhe oponenca, totalizoj pak më vonë, por përqindja e ndërhyrjes në këtë rast nuk është në... Pra e thënë Troç, për pallatin hapësira X në Kashar, ka dëme, po janë të rikuperueshme në vlerën 8%, sikur të ishte ndërtesë e re. Kështu që, për sa kohë që është në këtë vlerë, kjo ndërtesë rri dhe ne bëjmë investim për forcime. Po, ky është... Edhe vendimi i oponencës në këtë rast, bazuar në analizën që kemi bërë, e cila është gjetur e plotësuar sipas kërkesave, përfundimi i vendimit të oponencës është që kjo godin duhet të ripërforcohet dhe të rikonstruktohet. Perfekt, kalojmë ke tjetra. Atëherë, pozicionimi është realizuar, materialet janë përsëri tashmë kaluam në kombinat dhe ky është pallati 160 dhe kjo është pamja e pallatit. Ky pallat duhet të themi që ka edhe një shtesë anësore, e cila në fakt është ajo me të është ajo në fund atje, e cila në fakt është gjetur brenda kushteve. Pra ajo shtesë nuk ka probleme për të prishur vetë si shtesë. Problemi është që ajo shtesa është pjesë e këtij pallati tashmë. Domethënë shtesa është mbështetur në pallatin e vjetër që është pikërisht ajo s'mund të qëndrojë në qofse struktura e pallatit të vjetër ka vendimin që e vlerësimit të analizës që kemi paraqitur. Atëherë, sigurisht kemi paraqitur dhe këtu dëmet, këtu për shembull pa hyrë shumë në dëme, këto janë dëme të fasadës e tjerë. Okej, vazhdojmë pamjet e dëmeve që në përgjithësi vizualisht janë të njëjta për të gjitha objektet. Duhet të them që edhe ky pallat nuk është i banuar aktualisht, banorët janë të larguar. Okej, dhe në këtë rast këto janë modat, i kemi paraqitur në këtë mënyrë, këto janë modat e lëkundjeve, 1, 2, 3, këto kemi paraqitur 3 modat e para, sigurisht janë pjesë e analizës dhe janë çështje teknike, të cilat më pas kalojnë në vlerësimin e sforcimeve të strukturave, i 3D dhe paraqitje. Përsëri njëjti rezultat ka arritur që në kushtet aktuale të projektimit, kjo strukturë është jashtë këtyre kushteve dhe nuk i plotson to. Më pas kemi paraqitur disa detaje të mënyrës se si është përcaktuar ndërhyrja që do të bëhet. Këto janë detajet, përsëri këtu paraqesim vendin se ku do të bëhen përforcimet. Okej. Dhe kemi arritur te vlerësimi financiar që në këtë rast përsëri ka rezultatin e krahasimit midis ndërhyrjes që do të bëhet në bazë të vlerësimit që neve kemi bërë dhe të ndërtimit të ri. Përqindja në këtë rast është 77%. Ky objekt duhet të themi që nga dimensionet është goxha i madh, ishin 4 shkallë përveç shtesës dhe vlera në total është pak më e madhe, por përqindja përsëri është pak a shumë e njëjta. Pra, pallati 160 është 122 milion thepak, 122 milion ndërhyrje dhe 157 milion ndërtimi i ri. Për sa kohë që ka kaluar 70%, them që është evidente që dëmi është më shtuaj se sa ta ndërtosh nga e para. Kështu që për këtë arsye na jepni dhe vendimin në fund dhe kalojmë ke tjetrën. Ky është pallati 151 në rrugën Sokrat Moskov. Është një shkallë pallati, pozicionimi i objektit, rezultatet e studimeve janë përsëri të njëjtat. Sigurisht duhet të themi që
për çdo pallat studimi është bërë veçmas dhe rezultatet kanë ardhur nga testimi i materialeve, testimi i nën tokës, studimi që është bërë përkatësisht, pavarësisht se rezultati është përsëri i njëjtë, pasi duhet të themi që dhe vitet e ndërtimit të objekteve janë të njëjtat, kushtet në të cilat objektet u ndërtuan, materialet me të cilat u ndërtuan ishin të njëjtat dhe kushtet në të cilat këto objekte janë vënë gjatë viteve kanë qenë përsëri të njëjtat. Kështu që dhe rezultatet në përgjithësi janë të njëjta. Do pavarësisht kanë qenë 7 skuadra të ndryshme, janë kthyer dhe kanë krahasuar që është e njëjta tull, rezultatet janë të njëjta. Testimi i materialeve ka qenë e njëjta top, e njëjta cilësi teknike e punimit. Po. Përsëri janë modët e lëkundjes, sforcimet në për objekte, dhe ky është rezultati përsëri i analizës shteluar. Për të mos u përsëritur, struktura në kushtet që është qëndron, por në rastin e ardhjes së një tërmeti të pritshëm sipas zonimit tashmë sismik të Tiranë, të kësaj zone, kjo strukturë nuk plotëson kushtet e projektimit aktuale. Kemi vazhduar përsëri me detajet të projektit. Detajet e projektit duhet të themi që janë të njëjtat, detajet e ndërhyrjes dhe sigurisht pozicioni pastaj është në varësi të modelimit të secilit objekt. Kjo është vlera në këtë rast, në qoftë se duhet të flas. Domethënë në këtë rast është thuajse njësoj, pra është 39 milion lekë të reja vlera ndërhyrjes dhe 39 milion lekë të reja, do 98% për në fakt, në dokumentacionin e dorëzuar, neve kemi dhënë dhe mendimin ton në lidhje me këtë vlerësim financiar. Domethënë se është si një kostum të arnosh në 98% vetëm, kur pak qep një të ri dhe. Po për të mos e lexuar të gjithë atë informacion që është aty, ne mund të themi që pavarësisht se edhe në këtë rast vlera po themi është 100%, mund të themi që këto objekte kanë pothuajse 50 vjet që ekzistojnë. Dhe në qoftë se do të bëhej një përforcim i cili do të kishte të njëjtën vlerë si objekti i ri, duhet të kemi parasysh që një projekt i ri nuk është në të njëjtat karakteristika që është projekti i vjetër. Sigurisht. Ecim këtë tjetër. Dhe në këtë rast vendimi i oponencës ka qenë përsëri që ky objekti 151, pallati 151 në rrugën Sokrat Moskova duhet të prishet dhe të rindërtohet të ri. Kalojmë te pallati tjetër. Pallati 155 në rrugën Llambi Bonata. Një shpjegim i vogël fare, në këtë objekt kontrata e kompanisë tonë ka qenë vlerësimi, ky objekt është me 2 shkallë, ka qenë vetëm vlerësimi i njërës shkallë, por nuk është e mundur teknikisht që të hysh në një strukturë e cila është një strukturë e gjitha dhe ti të bësh vlerësimin e njërës e gjysmës, po themi. Sigurisht që vlerësimi është bërë njësoj si gjithë objektet e tjera, ne kemi vlerësuar të gjithë strukturën, pasi teknikisht vetëm kështu mund bëhet. Kjo është një pamje. Tani megjithëse janë 2 shkallë, ky është e gjithë një monovolum. Struktura është një. Dhe kjo është arsye. Po ato themeli janë po ato tulla po i llaç. Po ai çelik, kështu që. Ecim. Pozicionimi, ky është objekti 151. Rezultatet e studimeve në përfundimin e tyre kanë qenë të njëjtat. Studimi sismologjik ka dhënë të njëjtin përfundim. Okej, tani pamjet e dëmtimeve. E përsëris që dëmtimet janë në pamje të njëjta dhe nëse ti shikon një dëmtim nuk je në gjendje të dallosh nëse është në një objekt apo në një tjetër. Rezultatet e analizave, përsëri këto janë analizuale. Analiza e thelluar ka arritur përsëri në të njëjtin përfundim që struktura në kushtet që është nuk është në gjendje të përballojë goditjet sismike në bazë të kushteve aktuale të projektimit. Detajet të projektit, të ndërhyrjes së projektit. Ky është përfundimi i vlerësimit financiar dhe i krahasimit të ndërhyrjes dhe vlerës së ndërhyrjes me vlerën e një ndërtimi të ri. Vlera në këtë rast është 86.2% në vlerë financiare në lekë të reja, diferenca është ose vlerat janë 83.4 milion lekë të reja për ndërhyrjen dhe 96.7 milion lekë për një godinë të re. Është evidente, kalojmë këtë tjetrën? Okej, dhe oponenca teknike në këtë rast përfundimi ka qenë për pallatin 155 në rrugën Llambi Bonata, në objekti duhet të prishet dhe të ndërtohet i ri. Objekti tjetër që kemi është objekti 149 në rrugën Lazimiho. Kjo është pamja e objektit, po kaloj në pamje të dëmtimeve.
Okej. Në këtë objekt duhet të thënë që ishte një element, dua ta tregoj në pamje. Okej. Këtu në këtë objekt kishim një karakteristikë që nuk e kishim vënë re në objekte tjera. Kjo muratura nuk ekzistonte fare. Domethënë është një ndërtesë ngjitur, mur më mur, dhe muri aktualisht, kjo është në kafazin e shkallës, muri që duhet të bënte ndarjen e objektit nuk ekzistonte. Thjesht qenia ngjitur me objektin tjetër bënte që ky objekt të quhej sikur e kishte muraturën. Pra, është mbështetur në një objekt tjetër pa mur të vetëm. Pa mur të vetëm. Domethënë nëse objekti tjetër nuk do të ishte, ky objekt quhej pa mur. Dhe në me ju var tjetrit në qafë pas këmbët në tokë. Pa u mbështetur. E qartë. Okej. Dhe në ndërhyrjen që neve kemi parashikuar është ky është rasti që realisht i ka shpëtuar Zoti. Në fakt, në moment që s'ke mur fare ku mbash. Ekzistenca e këtij muri do të kishte ndikuar shumë në zvogëlimin e dëmtimeve që kjo strukturë kishte. E qartë. Sigurisht çdo objekt ka karakteristikat e tij dhe ka pjesën e tij të prekut. Ky që nga rast unik që s'kishte mur fare. Këtë dhe sa për bile duhet kemi një foto të kësaj. Okej. Ja ku është atje pa me, bile aktualisht ka një spostim 5-6 cm që është vizual, dhe po ta shikosh kështu shikon atej, ai andej është muri i godinës tjetër, ndërkohë këtu përfundon godina ekzistuese. Në pamjen andej është Ishte 79 me Petru, ndam nga Kina dhe ja shi çfarë ndodhi. Ky trau është i strukturës këtej. Është lidh dy mure e kafazit shkallës dhe muri andeja është i godinës tjetër. Po, jo, këto struktura në përgjithësi nuk kanë kolona, kanë vetëm trar horizontale. Jo, s'ka mur fare, pra ka kolona, le themi ka soletën, po s'ka muri. Trari bëhet një mur. Po. Pa besueshëm. Ecim. Okej. Këto janë elementet të ndërhyrjes. Vlerësimi në këtë rast ka dalë, na ka dalë mbi 100%. Domethënë, na bie më shtrenjtë ta riparojmë se sa ka dalë riparimi 106%. Domethënë, është të riparosh i gjithë thuajse pamundur. Neve flasim si teknik, po besoj që në këtë rast nuk ka nevojë të flasim si teknik, është e qartë. Kjo është logjik. Sikurëmos ishte ligji i 70% kjo te kalon çdo logjik. Po. Edhe vendimi i abonencës në këtë rast ka dhënë përsëri të njëjtin rezultat, që objekti duhet të prishet dhe të ndërtohet i ri. Kalojmë tek i fundit? Okej. Dhe i fundit është përsëri një strukturë me një shkallë. Nuk po zgjat. Është objekti 174 në po ky ka përshtypjen në pamjet parë ky është rasti tipik i atyre ndërhyrjeve që ju thatë që janë shtuar dhe është gërmuar në kat parë. Ai është shumë. Okej, pas kam bërë 107. Okej, ky është objekti 157. Në rrugën Hamdice në Imerja. Kjo është një pamje objekti për të vizualisht për të parë se ku ishte objekti, pozicioni nëpërmjet ortofotos, është objekti atje, 157. Ky është na duket nga ana e rrugës së madhe. Rezultatet e materialeve janë të njëjtat për çelikun, për muraturën e tullës, për llaçin. Rezultati i studimit sismik është përsëri i njëjti. E përmend në mënyrë të vazhdueshme rezultatin e studimit sismik sepse është një nga elementet kryesore të cilët analiza ka bërë. Në thelb prandaj jeni kontraktuar të thoni një tërmeti si ky jam më të madh i bën ballë dhe analiza sismike dhe ai është ndoshta treguesi numër 1 që na çon vendimarrje. Në kushtet aktuale një tërmeti si ky nuk i bën ballë. Në qoftë se nuk do t'i kishte marrë dëmtimet nga tërmeti që kaloi, përsëri nuk do t'i rezistonte një tërmeti sipas Europolit. Ecim. Këto janë dëmtimet të objekteve. Këtu në fakt objekti ishte i banuar dhe hym brenda në shtëpiat e banorëve për t'i bërë fotot, prandaj ka dhe fotot të tilla. Okej, ky është simulimi, modët e simulimit. Duhet të themi që administrator, se kjo është shqetësuese, pra praktikisht banorët rrin brenda dhe pse ne kemi dhënë bonusin e qeras. Kështu që më herë mbas takimit litesh me policin, për sa kohë që ky këshill dhe ky taksapagus po të ndihmon dhe po ta jep bonusin e qeras, kjo futja fshehurazi që thot kompania që i ka gjetë njerëzit brenda nuk shkon. Kështu që lajmërohet policia ose do ishte më ndeshme të thuash që shko, unë do marr veten qaf, po bëj një akt notarial që do marr veten qaf, që nuk lejohet fakt, se shteti ka detyrë. Po them që parimore do ishte dhe urdhëroj lek tek taksapagusit, mos ja hiqni fëmijëve nga kopshtet çerdhet, se
unë kam vendosur të flijohem në pallat. Po ti s'po e bën këtë, as me kode burrnie, jo me ligj që s'lejohet, po as me kode nderi nuk lejohet. Kështu që në këto pallate që thot kam gjetë njerëz brenda, dakord nuk e qenë ditë e parë se studimi ka kohë që është bërë, po duhet bërë një verifikim. Dhe i thuhet që ndalohet me ligj. Se mund të ketë njerëz që edhe duan të vrasin veten, po vetë vrasja ndalohet me ligj, pavarësisht sa ke fuqi ta ashtu. Pra nuk e ka një në dorë jetën e vet për sa kohë që ka një vendimarrje që nuk lejon vetë flijimin dhe pritjen e një tërmeti tjetër në rrënojat e tërmetit të parë. Nuk funksionon si logjik. Ajo prandaj them, ajo është akoma më e pandeshme. Merr bonusin e qeras, firmos, të vinë lekët në datë fikse në post dhe është vjedhje, me thënë drejtë. E bëri pandemia të vetëm po. Hajde. Vazhdojmë inxhinier deri në fund? Okej, prezantimi është i njëjtë. Analiza jonë e thelluar ka arritur në rezultatin që kjo strukturë ngarkesa statike i përballon, ndërkohë ngarkesa dinamike, sismike, në bazë të kushteve aktuale të projektimit nuk i përballon. Kemi paraqitur disa pamje të projektit, sigurisht projekti është shumë i madh, shumë i plot deri në detaj, ne kemi arritur në projektin e zbatimit. Dhe konkluzjoni është? Dhe konkluzjoni në varësi të projektit dhe në varësi të vlerësimit financiar që neve kemi bërë është i paraqitur në këto vlera. Vlera e ndërhyrjes është në kosto 40.2 milion lekë të reja, në vlera e ndërtimit në bazë të çmimeve të marra nga endi banesave shkon në 42 milion lekë të reja. Domethënë 95% raporti është i interesit të vjetër. Dhe në këtë rast oponenca teknike ka dhënë të njëjtin përfundim që ky objekt, duke pasur parasysh vlerësimin financiar të ndërhyrjes, duhet të prishet dhe të ndërtohet. Mirë. Si kishë emrin? Alert Metaj. Alert, falenderoj shumë për prezantimin, e vlerësoj jashtë profesionalizmin, edhe besoj që të gjithë mësuan pak edhe në mënyrën se si funksionon logjika, kështu që duhet të jetë edhe më e thjeshtë për t'i shpjeguar qytetarëve këto arsyetime. Në disa raste pam që ishte mbi 100% arnimi, se sa po ta bënim të ri, dhe në raste të tjera ishte mbi definitivisht mbi 70%. Ndërkohë patëm 7 pallate që ju rekomandoni për prishje, një pallat hapësira X që ju rekomandoni, duke qenë se kishte një vlerë 8% për ndërhyrje. Ka pyetje të karakterit teknik, se pastaj diskutimet për votimin në këshill do t'i bëjmë kur të vijë momenti kur të kemi parë gjitha në blog. Ka pyetje teknike? Mirë atëherë, duke qenë se ishte shtërus, ishte vetëm seanca e parë e një seri e seancave që ne do bëjmë jo vetëm për zonën e kombinate, por të kino studios apo dhe të hapësira të tjera të pikëzuara. Lajmi mirë që qeveria na ka akorduar fondet si për të filluar infrastrukturën tek lagja e re, si për të filluar prokurimet tek ato që ne do bëjmë ndërhyrje në pallatet ekzistuese, siç ishte hapësira X në Kashar. Kështu që nuk do vonojmë fill mbas vendimit të këshillit, do t'i paraqisim këto preventiva qeverisë që aty ku ne do bëjmë ndërhyrje si në infrastrukturë, si në riparime, të disbursojmë, dhe aty ku ne do bëjmë vendimarrje për prishet ndërtesave të vjetra, gjithashtu të fillojmë dhe të bëjmë një plan të evakuimit. Porosia e fundit edhe një herë të flitet me banorët, me hir dhe me pa hir. Se nëse 99% e njerëzve respektojnë logjikën e përbashkët, respektojnë sigurinë e jetës, respektojnë vendimet e këtij shteti, respektojnë me kodin e nderit, bonusin e qiras që ky taksapagues po e heq nga një kënd lodrash, nga një shkollë nga Elçer, dhe për t'i paguajtur dikujt qiran, duhet që të zbatojnë ligjin dhe të largohen nga ndërtesat. Megjithatë kjo bëhet fjalë për disa ditë, se ne shumë shpejt me të marrë vendimin do fillojmë prishjen që të mos jetë më as kjo alibi, as ky rrezik. Ju falenderoj të gjithëve për pjesëmarrjen, edhe do t'ju njoftojmë për seancën tjetër dhe për le të themi transhën, grupin tjetër të pallateve që do diskutojmë. Ditën e mirë dhe faleminderit.